kjo u pengon me theks veçantë Sami Lushtako. Nuk kishte nevojë as për ato barikada, sepse barikadat na kujtojnë diçka tjetër. Zoti Meroni ka qenë në gjendje të keqe, në gjendje të rëndë, edhe ka marrë trajtimin e duhur. Ne vetëm e kemi vizitu për t'i dhënë edhe mbështetje morale, edhe kurajo që mos të bie në defanziv edhe mos ta merr si personale, sepse zoti Meroni nuk ka sulmu si person, por është sulmu se i takon një subjekti politik që është vetëvendosja dhe kjo u pengon disa krerëve atje të Partisë Demokratike e me theks veçantë Sami Lushtako. Sfidimi i shtetit vazhdoi edhe me tutje, pra ato skena të djeshme e të mbrëmshme, pra ishin krejtësisht pa nevojshme, policia është e jona, policia nuk është e dhunshme dhe askush nuk ka nevojë as të friksohet, as të alarmohet. Nuk kishte nevojë as për ato barikada, sepse barikadat na kujtojnë diçka tjetër, por ne jemi shtet demokratik, ne jemi në liri dhe nuk është mirë që një rajonit tentohet t'i vehet një dëm të cilën nuk mund ta bartë. Pra, vetëvendosja në Drenicë konsiderohet nga Lushtako si lloj kërcënimi në thojza, pra kërcënimi për t'u marrë elektoratin, dhe gjithashtu konsiderohet si një ndër partitë që nuk ka heq dorë nga kauzat, nga kritikat për këtë qeverisi që janë bënë në komunën e Skenderajt, pra dhe nuk është një parti e cila dorëzohet, sepse ju siç e dini, në Skenderaj të gjitha iniciativat, qoftë edhe të shoqërisë civile, por edhe parti tjera politike, nuk kanë pas sukses për shkak të presionit vazhdueshëm që është bërë pikërisht nga këta njerëz, sepse ta e dëshirojnë Drenicën, pretendojnë që e kanë Drenicën vetëm të tyre dhe kjo është gabim, sepse demokracia është liri e shprehjes së vullnetit të shqiptarëve dhe asnjë mënyrë monopol i një partie, as më pak monopol i një klani apo disa individëve të cilët thirren në emër të Partisë Demokratike.